Përshëndetje, unë jam Klira Tani dhe sot do bëjmë leksionin për sklerozën multiple. Do bëjmë pjesën teorike dhe pastaj për fizioterapi do flasim në leksion të veçantë. Çfarë është skleroza multiple? Skleroza multiple është sëmundje e sistemit nervor qendror, ku në të vërtetë është sëmundje autoimune e sistemit nervor qendror, më falni, dhe sëmundje demielinizuese, ti marrin veç e veç. Kur thuhet sëmundje demielinizuese, do thotë që ashtu si kemi neuronet dhe kemi mielinën rreth e përqark neuroneve, që mielina çfarë funksioni ka? Mielina ka funksionin të japi informacionin sa më shpejt nga neuroni në neuron. Fillon ngadalë dhe mielina shkatërohet nga vetë trupi jon. Prandaj konsiderohet dhe sëmundje autoimune. Trupi jon nuk kupton ose disa sinjale të ndryshme nuk japin informacionin e duhur që mielina është pjesë e trupit ton, edhe konsiderohet si pjesë e huaj që trupi jon duhet ta luftojë. Dhe duke e luftuar, fillon e shkatëron. Duke shkatëruar mielinën, informacioni fillon dhe jepet më nga dalë se sa duhet, ose nuk jepet fare. Dhe kjo është problemi kryesor i sklerozës multiple. Kështu që quhet sëmundje demielinizuese dhe është sëmundje autoimune. Trupi jon lufton vetë sistemi nervor qendror. Ajo që mund të shikohet shumë shpesh tek skleroza multiple janë lezionet ose plaks që ndodhin në gjithë trurin. Dhe këto janë neuroinflamacione, për arsye sepse trupi lufton, thamë edhe një herë, mielinën, dhe nga dalë fillon në zonat e mielinës, fillon dhe shkatërohet vetvetiu mielina, duke shkatëruar mielinën, automatikisht dhe trupi fillon dhe nuk jep informacion atë zona dhe në atë zonë të caktuar të trurit, fillon dhe humbet funksioni. Dhe ndodh një inflamacion, konsiderohet neuroinflamacion fakti që është në zonat e sistemi nervor qendror dhe të trurit sidomos. Në një skaner rezonancë mund të shikohen këto zona, këto janë plakat neuroinflamator lezionat që ndodhin sklerozë multiple, dhe quhen sklerotizime. Fakti që i quhet multiple është sepse janë disa në zona të ndryshme të trurit, prandaj quhet dhe emri skleroza multiple. Në aspektin incidencës, do të shikoni dhe këtu tek harta, konsiderohet që 2.5 milion njerëz në botë janë të diagnostifikuar me sklerozë multiple, dhe qytetërisht incidenca është më shumë në Europën Veriore dhe në Kanada, që është numri më i lartë i njerëzve me sklerozë multiple. Këto numrat janë për 100.000 banues, që thotë pothuajse 300 veta në 100.000 banues është me sklerozë multiple në Kanada. Mosha që prek është nga 20 deri 50 vjeç dhe më shumë janë femrat të prekura se sa meshkujt, por normalisht nuk është e caktuar që femrat e kanë janë më të predispozuara, por nuk është sëmundje femërore sa mashkullore. Arsyeja pse ndodh kjo akoma nuk dihet, por konsiderohet që raca kaukaziane është më e prekur se sa racat e tjera nga skleroza multiple. Etiologjia kryesore kemi dy lloj faktorë kryesor. Kemi faktorët gjenetik dhe faktorët epigjenetik. Në faktorët gjenetik konsiderohet që janë genet tona të cilat shkaktojnë këtë lloj sëmundje. Konsiderohet që mundësia e incidencës është më shumë në familje. Që do thonë nëse dikush një prind, një gjysh ka pasur sklerozë multiple, atëherë mundet dhe fëmia të ketë sklerozë multiple, sepse është vërejtur që të binjakët identik, mundësia të ketë sklerozë multiple të dy është 25-30%, kurse të binjakët jo identik, atëherë është 5-10%. Kështu që konsiderohet nëse kemi gene të njëjta, atëherë mundësia më e madhe është që skleroza multiple të jetë gjenetike sëmundje. Gjithashtu ekziston dhe një faktor tjetër që nuk është akoma i sigurt, por ekziston që nëse kemi një gen të caktuar që është human leukocit antigen, ky gen në një farë mënyrë informon sistemin nervor qendror që çfarë përkon trupit dhe çfarë jo. Nëse kemi dëmtim të këtij geni ose nëse kemi malfunksion të këtij geni, atëherë trupi jon nuk informohet në mënyrën e duhur se çfarë i përkon realisht apo nuk i përkon realisht. Dhe kjo mund të jetë faktor që jep informacion të gabuar që mielina nuk është pjesë e trupit ton dhe trupi jon fillon dhe e lufton mielinën dhe ndodh diemielinizimi. Këto janë faktorët gjenetik. Faktorët epigjenetik konsiderojnë faktorët të cilët ndikojnë në genet tona. Faktorët epigjenetik më shumë diskutohet pjesën e jetesës dhe mënyrën e jetesës, mënyrën e dietës tonë dhe çfarë neve bëjmë që të dëmtojmë ose të përmirësojmë trupin tonë. Kështu që një nga faktorët epigjenetik që konsiderohen një nga më kryesorët është mungesa e vitaminës D,
ose vitamina D në përgjithësi. Kur kemi mungesë të vitaminës D, ose është vërejtur që të gjithë pacientët me sklerozën multiple kanë mungesë shumë të madhe të vitaminës D. Dhe mund të jetë një nga faktorët që nëse japim vitamin shtesë D, atëherë është vërejtur që të sklerozat multiple përmirëson simptomat të tyre. Kështu që doza kryesore ose doza normale vitaminës D mund të japi dhe përmirësime ose mund të parandaloj shfaqjen e sklerozës multiple. Gjithashtu, sëmundje virale në fëmijë, sëmundje si rubeola, herpes zoster, të cilat mund të kenë kaluar në fëmijëri, mund të shkaktojnë ose të jenë faktor të cilët japin sëmundje autoimunet, një nga ato është dhe skleroza multiple. Gjithashtu, duhampirja është vërejtur që mund të ndikojë. Është vërejtur në formë të tillë që pacientët që kanë sklerozë multiple dhe kanë lënë duhanin, përmirësimi i tyre ka qenë shumë herë më i dukshëm se sa te pacientët që kanë vazhduar duhanpirjen. Kështu që një nga faktorët epigjenetik që përkeqëson gjendjen e sklerozës multiple është dhe duhanpirja. Progresi klinik i sklerozës multiple konsiderohet ekziston 4 tipologji ose 4 lloje të sklerozës multiple. E para dhe më e njohura është relapsing dhe remitting, që do thot kemi fazat e relapsit, do thot fazat e përkeqësimit të simptomave dhe fazat e remisionit, fazat përmirësimit të gjendjes. Dhe nëse e shikoni kjo është me vite kuptohet dhe keni relapsin, pastaj rikthehet në simptom pas simptoma, pacienti mund të ketë simptoma të dukshme për një farë kohë të caktuar, pastaj rikthehet në fazën para simptomave, do thot që nuk ka asnjë simptom, pastaj vazhdojnë i rikthehen simptomatologji derisa arrin në një pikë që simptomat mund të jenë akoma dhe më të mëdha dhe më të mëdha derisa shkon në paralizimin dhe invalidizimin të pacientit. Kjo është tipologjia më e njohur e sklerozës multiple. Pastaj kemi primary progressive, që do thotë në një farë mënyrë që keni gjithkohës përkeqësim të gjendjes, kemi përkeqësim të gjendjes, kemi stabilizim, por jo rikthim si kemi në fazën e llojin e parë. Por keni përkeqësim, stabilizim dhe përkeqësim, stabilizim. Pastaj kemi secondary progressive, që është më tipologji më e rëndë se sa primary progressive. Kështu që secondary progressive është keni fazat e relapsit ose është bashkimi i llojit parë me të dytë, mund të themi. Kemi fazat e relapsit remisionit bashkarisht me progres më të dukshëm. Dhe më e tipologjia më e rëndë ose më e rëndë sklerozës multiple është e katërta, që është progressive relapsing, që do thot keni progresion të sëmundjes dhe me faza relapsimi, përkeqësimi më të madh, po gjithkohës keni progresion të sëmundjes. Kjo varet totalisht se cili pacient kë ka, po pjesa më e madhe ka llojin e parë. Dhe në përgjithësi neve si fizioterapist do punojmë në pjesën sidomos të dyja rastet, por në zonën në momentin e relapsimit, të përkeqësimit të gjendjes, punojmë me simptomat që pacienti ka dhe në përmirësimin e gjendjes, atëherë mundohemi të parandalojmë relapsin. Përgjithsesi për fizioterapinë do flasim në vazhdimsi. Kështu që varet shumë cilin tip ka pacienti. Simptomat e sklerozës multiple. Këtu keni një fotografi për të kuptuar që skleroza multiple ka shumë simptoma. Ka shumë simptoma sepse e para punës ndodhin sklerotizime neuroinflamacione në zona të ndryshme të trurit, dhe varet në cilën zonë fillon dëmtimi dhe sklerotizimi, në atë zonë që varet nga truri, që do të them tani, atëherë do japim informacionet e dhura. Këtu kemi fotografim për shkakun të trurit. Dhe e kam vënë kastile që të kuptoni që çdo zonë, çdo lob, lobi frontal, lobi temporal, lobi parietal, truri vogël, në varësi të zonave që mund të ndodhë sklerotizimi, atëherë dhe simptomatologji të ndryshme do jenë, sepse secila zonë ka funksione të ndryshme. Që do thotë, nëse sklerotizimi ndodhë më shumë në zonën frontale, atëherë simptomat do jenë më shumë kognitive. Nëse ndodhë në zonën oksipitale ose të cerebelumi, atëherë do jenë simptoma më shumë të ekuilibrit. Kështu që në varësi të zonës ku ndodhë sklerotizimi, dhe ato janë simptomat më të dukshme. Gjithsesi simptomatologjia është dhe pak, domethënë tre simptomat më të dukshme fillestare të sklerozës multiple janë këto që do themi tani. E para që mund të ndodhë te pacientët me sklerozë multiple janë probleme me shikimin. Ky mund të jetë një nga simptomat e para të dukshme që mund të dyshohet që pacienti ka sklerozë multiple. Pacienti mund të ketë dëmtim të nervit optik dhe pacienti mund të ketë paftësi për të parë objekte të vogla. Mund të ketë paftësi për dalluar ngjyra, të shikojë që nuk i dallon ngjyra në të njëjtën formë si i ka pas dalluar më përpara. Dhe treta dhe më
më e sigur që është dhe simptomatologjia e skleroz multiple është dhimbja e syve. Pacienti ka dhimbje të syve dhe në levizje që është për okulomotorën, po dhimbje të syve. Kjo dhimbje jep më shumë informacion që mund të jetë njëse nga simptomat e sklerozës multiple. Kjo mund të jetë simptomi parë. Simptomi dytë mund të jenë probleme me levizje të syve, që do thotë në zonën e ponsit, dëmtohet ose sklerotizohet nervat okulomotor, një nga nervat mund të jetë. Mund të jetë nervi okulomotor, mund të jetë trokleari ose abducensi. Dhe pacienti mund të fillojë të ketë diplopi, shenjat e diplopisë ose shenjat e nervave okulomotor i keni tek ekzaminimin neurologjik që kemi leksionin e parë të neurologjia. Dhe gjithashtu mund të ketë paftësi për të lëvizur syt dhe për arsye të dhimbjes, sepse kur lëviz syt mund të ketë dhimbje. Ose mund të ketë deri në parez të nervit okulomotor ose të nervave okulomotor. Pastaj problemi tjetër mund të jetë dëmtimi i nervit trigeminal, që është prapë dëmtim të ponsi, dhe kur kemi dëmtim të nervit trigeminal, atëherë mund të kemi disa simptoma në varësi të cilit të cilës dalje ka të oftalmikës, maksilares apo mandibulares. Nëse për shkak pacienti ka dëmtim të zonës mandibulare ose të daljes mandibulare, pacienti do ketë paaftësi të flasi për arsye të problemeve të lëvizjes së mandibulës ose të përtypet, sepse muskujt nuk funksionon prapë në mënyrën e duhur, dhe mund të ketë dhimbje gjatë përtypjes, sepse informacioni neurologjik nuk është prapë aq i mirë, derisa shkojmë në disfagi, që pacienti ka probleme me ushqyerjen. Kështu që këto të treja mund të jenë simptomat parësore tek skleroza multiple, që do thotë probleme me shikimin, me nervin optik, probleme me lëvizjen e syve dhe dhimbje të lëvizjes të syve të nervat okulomotor, dhe probleme të përtypjes dhe probleme të disartrisë. Këto janë simptomat e para, të cilat mund të vinë dhe të ikin në varësi të tipologjisë të sklerozës multiple. Në aspekti motorikës, atëherë pacienti mund të ketë shumë simptoma dhe të ndryshme në varësi të zonave të sklerotizimit. Mund të keni parastezi, spasticiteti është simptoma më e njohur, sidomos në fazat më të vonshme të sëmundjes. Mund të keni dhimbje dhe dhimbjet janë më të shpeshta, dhimbja dhe lodhja sidomos të skleroza multiple, ose lodhja për arsye të dhimbjes dhe informacionit të gabuar, dhe pamundësi të kontrollojë urinimin dhe fekimit. Tu kam vendosur por realisht duhet të ndaloj pak të pjesa e lodhjes, që ta them vetë fizioterapia. Pacienti fakti që mielina është e dëmtuar dhe informacioni nuk shkon aq mirë nga aksoni në akson ose nga neuroni në neuron, atëherë çfarë ndodh? Pacienti fillon të lodhet, sepse muskulatura nuk merr informacionin dur dhe të shpejt ai sa duhet, dhe nuk rikthejnë informacionin dur në sistemin nervor qendror, për arsye sepse mielina është e dëmtuar dhe informacioni shkon më ngadalë. Dhe kështu që një nga simptomat kryesore është lodhja e pacientit, të cilën juve duhet ta luftoni disi me ushtrime dhe rehabilitim. Dhe mund të vinë normalisht nga dhimbja dhe nga të gjitha këto dëmtimet motorike që tham. Tani, gjithashtu preket kognicioni. Kognicioni që janë vëmendja, përqendrimi, memoria, aftësia e të menduar dhe aftësia e të vendosurit. Këto mund të humbasin si aftësi, mund të humbasin vëmendja, fillojnë pacienti nuk është aq i vëmendshëm si sa duhet, mund të humbasin memoria, nuk mban mend aq sa duhet informacione, mund të ketë paftësi për të menduar dhe paftësi për të vendosur. Gjitha këto simptomat pak a shumë ngjasojnë me simptomat e Alzheimerit ose të demencës. Por arsyeja kryesore është sepse këto janë funksione në zonën frontale ose në lobin frontal të trurit. Dhe nëse keni sklerotizimin në lobi frontal, atëherë mund të humbasin të gjitha këto funksione, si keni dhe këtu mund të humbasi aftësia për të kuptuar gjuhën, aftësia për të folur gjuhën e caktuar, aftësia e përqendruar dhe diskutimit me persona të tjerë. Tani, te kjo fotografia këtu e keni në anglisht, po do t'ju shpjegoj. Ky është një cikël simptomatologjie tek skleroza multiple. Tham dhe një herë që skleroza multiple është diagnozë e cila kemi zonat e relapsit, momentet e relapsit, momentet e përmirësimit, përkesimi, përmirësimi ose vazhdimësia. Tani, ideja kryesore është nëse marrim një bazë. Çfarë mund të ndodhi? Nëse kemi këto simptomat që tham skleroza multiple, atëherë mund të keni ulje të ose të keni pagjumësi, pacienti mund të ketë pagjumësi.
Nëse pacienti ka pagjumësi, atëherë fillon çdo pacient, jo vetëm me skleroz multiple, fillojnë kognicioni dhe ulet, funksionet kognitive fillojnë dhe ulet ose humbasin. Nëse keni ulet të funksionime kognitive, atëherë fillon dhe depresioni. Ana psikologjike që humbet. Nëse keni depresion të pacient, atëherë pacienti nuk do bëjë më aq shumë ushtrime sa ka pas bërë. Nëse keni ulje të ushtrimeve të funksion dhe të lëvizjes, atëherë fillon shtohet spasticiteti, shtohet konstipacioni, shtohen dhimbjet, dhe nëse keni këto probleme, atëherë mund të keni probleme me urinimin dhe defekimin, e cila kjo mund të shkaktojë prapë probleme me gjumin, e cila kjo mund të shkaktojë probleme të mëdha kognicioni, e cila kjo mund të shkaktojë probleme depresioni, e vazhdim e vazhdim. Dhe kjo është një cikël simptomash, të cilët ose edhe nga ana edhe nana e ndryshme kuptohet, i cili nëse vazhdon dhe përkeqësohet, atëherë përkeqësohet dhe gjithë jetesa e pacientit me skleroz multiple. Kështu që një nga këto të filloni juve të ndikoni si fizioterapist ose dhe çfarë do lloj ose pjek ose logopedist ose dhe infermier, atëherë automatikisht dhe të tjerat përmirësohen. Aspekti I diagnostifikimit bëjnë disa teste, katër teste kryesore. Diagnostifikimi I parë është me shkallën Kurtske ose Expanded Disability Status Scale që keni këtu. Dhe Expanded Disability Status Scale është nga 0 deri te 10. Koncepti kryesor është që 0 konsiderohet që pacienti është totalisht aktiv dhe ka nuk ka simptoma të mëdha. Tek 1 shifrojnë simptomat e para që mund të jenë dëmtimi nervit optik ose okulomotor, dhimbjet e syve dhe këto problematika, derisa shkojmë tek pika 10 ose 9 që keni këtu. 10-a e vërteta është vdekja, kështu që 9-a është më e vështira, që konsiderohet që pacienti është totalisht invalidizuar, I shtyrë në krevat, I pamundur të bëjë asnjë funksion vet. I ndajmë në me ngjyra dhe nëse I shikoni, ndajmë në vështirësi, në tre vështirësi, stadin e lehtë, që është nga 0 deri te 4-5, stadin e mesëm, që është 4-5 ose deri tek 6, mund të themi, kjo është stadi I mesëm, dhe stadi I vështirë, që është nga 7 deri tek 9.5 ose 10, mund të themi. Dhe stadi I lehtë do thotë që pacienti është I aftë të bëjë lëvizjet vetë, thjesht ka vështirësi në ecje ose lodhje në gradat e 4. Te stadi I mesëm, pacienti ka nevojë për ndihmesa, mjete ndihmëse si paterica, bastun, lodhet më shpejt, mund të lodhet për ecjen e 200 metrave, për shumë, dhe mund të ketë nevojë për përveç se medikamente, po dhe ndihmë në jetesën e tij të përditshme, sepse lodhet shpejt dhe duhet ta ndihmojnë që të bëjnë funksionet të tjera, dhe në stadin 7 e lartë, pacienti është totalisht invalidizuar, pacienti ka nevojë për karrocë invalidësh dhe ka nevojë për fizioterapi të mirëfillt, ka nevojë për fizioterapi të mirëfillt në gjitha stadet, por kuptohet që këtu pacienti nuk është I aftë të bëjë ushtrimet vet, mund të ketë spasticitet shumë të dukshëm dhe nevojë për trajtim dhe ndihmë si na familjare si infermierore. Mënyra e dytë për të ekzaminuar është rezonanca magnetike. Këtu për shembull, keni dy tru në rezonancë magnetike, kjo është truri I normal, mund të themi, kjo është me skleroz multiple. Nëse shikoni këto zbardhimet, këto janë plakat e neuroinflamacionet, dhe këto plakat japin informacionin që këtu ekziston skleroz multiple. Kështu që rezonancë magnetike është një nga diagnostifikimet më të mira. Pastaj kemi dhe diagnostifikimin e tretë, ose testin e marrjes së lëngut kurrizor cerebral, dhe në një farë mënyrë shifën sa antitrupa kemi. Nëse kemi numër shumë të lartë antitrupave, do thotë që ekziston një inflamacion në trupin ton, dhe sidomos sistemi nervor qendror. Kështu që gjendja e antitrupave është gjithashtu një mënyrë ekzaminimi. Dhe e katërta është mati aktivitet elektrik të trurit, që është elektrocefalograma, dhe këtu shifët sa I aftë është në elektrocefalogram informacionin sa mirë përçojnë informacionet në të gjithë trurin dhe normalisht nëse ka skleroz multiple do shifet që ka probleme në disa zonat të saktuar të jepet informacioni. Në aspektin e trajtimit kemi dy trajtime të ndara, por në konceptin që është trajtimi medikamentos, në të njëjtën kohë dhe keni rehabilitimin. Trajtimit medikamentos janë ilaçe modifikuese të sëmundjes, të cilat në një farë mënyre ulin simptomat dhe janë imunosupresiv ose kortikosteroid për të ulur inflamacionin, dhe keni menaxhimin e simptomave që bëhet me rehabilitimin, fizioterapi,
që do ta marrë veçanë leksion, logopedia për problemet e të folurit nëse pacienti ka, ergoterapia për aktivitetin e përditshëm për ADL-n, activity daily living, dhe normalisht që mund të shkojmë fusim dhe psikologjinë dhe nutricionin këtu brenda të rehabilitimit. Por rehabilitimi është pjesa e menaxhimit të gjithë jetës së pacientit dhe është pjesa më e rëndësishme realisht. Dhe me referenca që keni këtu, me mbyllim leksionin dhe shikoni leksionin për fizioterapinë tek skleroza multiple. Ju falenderoj shumë për vëmendjen.